Një sija izraelite e shpëtimit kombëtare, cila ishte me mision për disa ditë në Shqipëri pas tërmetit të 26 nëntorit, është dekoruar nga presidenti Meta me dekoratën e artë të Shqiponjës. Kreu i shtetit ndodhet në Izrael për një vizit zyrtare dhe ka shfrytëzuar këtë moment për të dorëzuar dekoratën e lartë teksa vizitoi edhe bazën ushtarake të Ramlës, pjese e forcave izraelite të mbrojtjes. I shoqëruar nga komandanti bazës, si dhe nga kolonelët përkatës, presidenti Meta u takua me personelin ushtarak, një pjese të cilve dha kontribut të veçantë për tejkalimin e pasojave të rënda që la tërmeti tragjik në Shqipëri. Presidenti Meta inspektoi dhe ndoqi nga afër demonstrimet e operacioneve dhe të teknikave të kërkim shpëtimit, duke vënë në dukje se personeli njësisë izraelite jo vetëm ndihmoi në operacionet e kërkim shpëtimit, si dhe në vlerësimin e banesave dhe shtëpive të dëmtuara, por luajti një rol të rëndësishëm psikologjik për qetësimin e banorëve të prekur nga tërmeti. Presidenti Meta i dorëzoi dekoratën e artë të Shqiponjës kolonelit Vash, duke vënë në dukje se ky vlerësim ju shkon ushtarakve izraelit për vullnetarizmin dhe gatishmërinë me njëhershme, profesionalizmin e spikatur dhe sakrificat e pakursyera të treguara gjatë operacioneve të kërkimit dhe shpëtimit të viktimave pas tërmetit të 26 nëntorit të vitit 2019. Si pas Metës, e gjithë kjo dekoratë është dhënë në vlerësim të lartë dhe me mirënjohje të thellë shtetërore për solidaritetin njerëzor dhe humanizmin frymëzues që ata treguan gjatë inspektimit dhe vlerësimit të godinave dhe banesave të dëmtuara, por njëkohësisht duke konsoliduar edhe mëtej marrëdhëniet miqësore dhe historike mes dy kombeve, Shqipërisë dhe Izraelit.